edhe për të marrë disa, për të bërë disa dakordimet për bashkëta për këto situatën në cilën jemi. E para, dëshiroj të bisedojmë pak për problemet që kanë shkaktuar këto vërshimet. E dyta, të flasim për buxhetin e vitit 2021. Në veçanti për fondin për emergjencë ekonomike, siç jemi dakorduar kur është përgatitur buxheti i vitit 2021 vitin e kaluar. Edhe mande pikën 3 edhe 4 për investimet kapitale memorandumet që duhet bënë në Ministrinë e Linjes dhe pika e fundit për 4, pagesat e mbetur nga viti 2020, besoj të dyja të Ministrja e Financave na informon pak më detaj se si mund të procedohet. Prezenca e Ministrit të Mbrojtjes në këtë takim është të bisedojmë bashkë ku ka nevojë që përmes FSK-s në koordinim edhe me KFOR-in edhe me institucione tjera të intervenohet për raste që janë më emergjente. Pra për pikën e parë, nëse më lejoni tek vërshimet, unë me disa prej jush kam biseduar në telefon, në 3-4 raste kam dalë edhe në teren, sot do të jem edhe në Kalministë Kryetari Kastrati, për të pa e gjendjen edhe për të regu që jemi afër qytetarëve në këtë situatë vështirë. Lenit ju, sinqerisht ju, përgëzoj për angazhimin drejt për drejt, të cilin prej komunave ku ka pasë vërshime. Mendoj që është mirë dhe jemi vërtet me fatë që ka pasë asnjë rast me fatalitet nga këto vërshime, që unë besoj të regon që institucionet tona në nivel komunal edhe në nivel qendror janë tani të konsoliduar, atë përgatituna që të intervenojnë shpejt në rast se ndodhin vërshime të tilla. Po pavarësisht kësaj, domet po duket që janë të konsiderueshme në shtëpi banimi edhe në toka bujqësore. Ajo që më shqetëson më shumë është në shtëpi banimi. Në disa raste që unë kam parë në disa komuna, është e qartë që ato shtëpi banimi nuk bën të banueshme, ndoshta deri në verë. Edhe pasi të bie niveli i ujit. Ato që kisha kërkuar nga ju është të evidentojmë këtu në këtë takim ose në komunikimet e drejtë për drejtë atë juaja me Ministrin e Mbrojtjes, rastet ku FSK mund të ndërhy drejtë për drejtë azam për të vendos ura montuese nëse ka lokalitete që janë të blokuara, edhe nëse duhet edhe intervenimi i KFOR-it në vendosin i këtyre urave levise për të bëtë mund të qarkullimin e qytetarëve. E dyta, të dakordohemi për themelimin e komisioneve komunale për të bërë vlerësimin e dëmeve. Tash dëmet janë bukur të mëdha, duhet të jemi kështu të real, do të jetë vështirë edhe për buxhetin e komunës, edhe për buxhetin qendror, që të kompenzohen të gjitha dëmet. Po ato që mund të bëjmë, edhe Ministri i Arsimit erdhë, shumë mirë në bashku, por në fund do të diskutojmë edhe për përgatitje për datën 18. Ato që duhet të bëjmë është përmes komisioneve komunale të vlerësimi i dëmeve të identifikoni familjet në gjendje të rëndë sociale, të cilat e kanë të pamundshme që të intervenojnë në sanimin e dëmeve që është bënë në shtëpitë e tyre. Dhe ne në qeveri, bashkë me Ministrin e Financave, do të themelojmë një fond emergjent. Edhe mandej varësisht se si na vijnë kërkesat nga komuna do të nxjerrin në mbledhje të qeverisë për nda mjete me procedurat të shpejta për familjet që ju i dërgoni në qeveri. Do të bëjmë mande edhe një komision edhe në nivel qendror në mënyrë që të shqyrtohen gjitha kërkesat e komunave që proporcionalisht ju dalin në ndihmë familjeve. Kisha lutur që këto ta bëjmë bukur shpejt që të mos e lëmë të prolongohet në mënyrë që familje që tash nështë abanojnë të këto afrëmit e tyre, ose disa që i ka zhvendosë ministri që unë në aeroportin e Gjakovës, të i bojnë përgatitjet e nevojshme për të sanu dëmet në shtëpitë e tyre. Pra, sa i përket vërshimeve, pse kanë kemi këtu, i e thoni ministrin nëse ka në rast ku duhet të intervenu, e bëni komisionet komunale për vlerësimin e dëmeve, ne e bëjmë, besoj nesër në mbledhje qeverisë, e themelojmë një fond emergjent nga rezervat shtetërore, edhe sa më parë që vinë vlerësimet e juaja, ne i shqyrtojmë
vëmë një komision për tre ministrëve, sekretarëve, i shqyrtojmë dhe besoj që atë javë së ardhshme mund të marrim edhe vendimet për ndarjet të mjeteve. Kaq për pikën e parë, nëse jeni dakord. Por shkojnë për gjitha pikat edhe mandej po hapim diskutimin moderuar nga kryetari Ahmeti ose nga drejtori i asociacionit. Edhe mandej kryetari diskutojnë për gjitha këto pika varësisht për interesimit të. Pra për çështën e dytë për buxhetin për vitin 2021, nesër kemi mbledhje të rregullt të qeverisë. Ministria e Financave ka përgatitur vendimin për masat për shpërndarjen e fondit për rimbekimbi ekonomike, që kemi pjesë të buxhetit të vitit 2021. Pjesë e këtij vendimi do të jetë edhe fondi prej 7.5 apo 7.6 milion euro, që ju shpërndahet komunave për të kompenzuar grantin e përgjithshëm, nëse kujtohet kur kemi diskutuar vjetë në fillim të shtatorit, sepse keni zvogëluar grantin e komunave, grantin e përgjithshëm për shkak se kanë rënë tyrat totale, dhe tash e kompenzojmë përmes fondit për rimbekimbje ekonomike, në bazë të formulës, siç është formula për grantin e përgjithshëm, që asë një komunë nuk i bje me pas fondin e përgjithshëm më të vogël se sa që ka pas vitin e kaluar. Për te i kësaj, Ministri i Arsimit është këtu me neve, një pjesë e mjetëve dëndohen për arsim, edhe për Ministrin e Arsimit, edhe për komunet, po besoj për këto Ministri i Arsimit do të diskutoj sot pas ditë, eventualisht nesër, me drejtorët e juaj për arsim. Kaq për buxhetin për vitin 2021, për pikën e tretë tek investimet kapitale, unë njoftoj, duke qenë se buxheti i vitit 2021 u miratu, që është bërë një punë shumë e mirë, duke pasë parasysh rrethana dhe shumë politikën cilat e nisën në vitin, dhe gjitha të buxheti është në fuqi, ne jemi qeverinë e detyrë, edhe, po pavarësisht taj, duhet të shojmë për para komplet buxhetin, ashtu si që është miratu në Kuvendin e Kosovës, kështu që juftoj që gjitha projektet kapitale, që janë të shpërndarë në për ministritë e linjës, të kontaktoni me ministrat për kacë, të nënshkruni memorandumet e mirë kuptimit për ato projekte, edhe të bënë përgatitjet për zbatim të tyre. Ministria e Financave mande e bënë planin e rrjedhës së parasën për futje me mundësit buxhetore që ka. Edhe e fundit, pagesat e mbetur nga viti 2020, unë eftoj që për një minutë Ministria e Financave na njofton sepse kanë mbetur një pjesë e faturave të pa ekzekutuara në fund të dhjetorit për shkak të bilancit bankar të ulët që kemi pas për pamundësi të arkitimit të hyrave, është dashur për të ruajtur bilancin minimal bankar qeverisë, shtetit, disa prej faturave të prolongohen dhe të shtyhen për vitin 2021. Ministra Barami na informon se si do të procedohen tash këto faturë. Po japim fjalën nëse jeni dakord Ministrit të Financave një minutë dhe mandej kryetari Ahmeti moderon pjesën tjetër.